ich kritisch gesprochen werden. Ja. Venga pa, col posto lì. Entre três, vá. Mas eu não entrei.
kesh sidhu. Pra, shidhu. Pak sterë, me njën kohë, e bishë pra, në më shku. Pas e kapë kam e djetë, vetë me njën kohë, zigzag, me njën kohë, vetë me njën kohë. Hop, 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 hop. Shto, hajde rrështi, kom rrështi. Avash, avash. Pa një shkodi, ku kapë kam e djetë? Pisen. Stapjes, si do këto, e tje e vash, pra, paf, stapjes, paf. Në spem, më noj. A, bra. Shvi, hup, nani. Hup, ja, hup. Okej. Po një trekën, shështu të shpita, një treka tre. E të ba një, pra. Më noj që të nani, dire. Ja. Tre pezet, shpet. Tre pezet, ha? Apo këto? Tre pezet, shpet. Prit. E s'pëk më një. Shino. Të shpet, ha? Ja. Rusi, shkoa vash tani? Tani me njerë, 50, pa shkputja, ha?
Oké. Rustig naar daar. Reclame naar de jubileren. Reclame naar jubileren. Morgen is het probleem bij jubileren. Jubileren bij Ramirez. Dat heb je nog niet als dat schat. Ja, Nico. Come on, Nico. Come on, Nico. Come on, come on, come on, come on, come on. Yes. Bravo, kokën lart, shumë mirë. Këtë vërshimin e kokës e kemë mësue, ma lart, bukë. Se përpare e mashe në tokë, ta një e ke qurë. Kokët du të qotë gjithmonë, në vratë, e sa ma të shpirë duhet të tokë. Ka shpejtua? Ka shpejtua, mira, si po vrapo, në? Zgodjet. Ata në lëltin pak ama sënë,